Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, dashuria do të jetë në qendër të mendimeve tuaja në këtë periudhë, duke bërë që të jeni një person që i bëni vend vetes duke tërhequr vëmendjen. Mirë po shpesh ju ndodh që të kuptoni se interesi juaj nuk është më si në fillim, ndaj bëni kujdes ndaj shpërshëndrimeve. Demi, ka ardhur momenti për t'ja nisur nga e para dhe për të vepruar. Sa i takon punës, disa projekte mund të nisin më herët nga sa e keni parashikuar. Ndaj përgatituni, është duke nisur për ju një periudhë gjatë së cilës yjet më në fund po ju kthehen në favor dhe dielli do të jetë në anën tuaj. Kjo do të thotë se do të keni një përmirësim të madh. Binjakët, do të ndiheni disi të lodhur për shkak të punës tuaj. Nuk do të keni shumë dëshirë që të përballoni më problemet, edhe pse do të ndjeni nevojën për të bërë shumë gjëra lidhur me familjen, punën dhe paratë. Mundohuni që të mos tërhiqeni mbrapsht pasi mund të humni disa mundësi të mira. Gaforrja, keni dëshirë që të hiqni dorë nga çdo gjë, por nuk është momenti i duhur për ta bërë. Bëni mirë që të studioni strategjitë e duhura në mënyrë që të mos hasni më pengesa. Momentalisht do të ndiheni shumë të lodhur me personat që ju rrethojnë dhe me bashkpunimet. Bëni durim, megjithatë mundohuni që të mos e shfryni stresin e dashurisë duke i izoluar sa më shumë ndjenjat. Luani, kjo e marrë do të jetë mjaft pozitive, ndaj mundohuni që të jepni maksimumin, pasi 2 ditët në vijim do të shënojnë rënje. Megjithatë, kjo mbetet një periudhë përgjithsisht e favorshme, gjatë së cilës do të keni mundësi që të realizoni lehtësisht një sër idesh dhe projektesh. Është një moment mjaft i favorshëm edhe sa i takon ndjenjave. Virgjëresha, mundohuni që t'ju jepni më shumë hapësirë ndjenjave, jo vetëm në raportin në çift, por edhe në familje dhe shtëpi. Kjo është një periudhë gjatë së cilës do të keni mundësi që të ndërtoni të ardhmen tuaj personale dhe sentimentale. Nëse keni personin e duhur në krah, do të arrini që të bëni gjëra të mëdha, ndërsa nëse jeni vetëm, ka ardhur momenti që të bëni takime të reja. Peshorja, kjo e marrë do të jetë dukshëm më e mirë nga ditët që keni lënë pas. Ju presin zhvillime të rëndësishme si në punë edhe në sferën sentimentale, ku mund të ketë zhvillime serioze. Në dashuri, nëse keni pasur probleme, situata do të vijë drejt përmirësimit. Akrepi, jeni përballur me momente tensioni si në sferën profesionale edhe në atë sentimentale. Në dashuri, raporti në çift është vënë në provë disa herë. Nëse jeni ende bashkë, do të thotë se do të regjistroni gjatë. Sa i takon punës, doni më shumë qartësi lidhur me situatat që ju rrethojnë për shkak se ndiheni në ankth. Shigjetari, kjo ditë ju gjen as pak në humor, përkundrazi, do të jeni nervoz. Kjo gjë do të reflektohet edhe në dashuri, sidomos nëse historia që po jetoni nuk funksionon siç duhet. Yjet nuk janë në anën tuaj sa i takon ndjenjave, ndaj mund të ketë edhe zhgënjime. Britjapi, në sferën sentimentale jeni në një fazë ku nuk dëshironi që të rrini vetëm, kështu që ose jeni në kërkim të dikujt, ose po mundoheni të shpëtoni një raport edhe pse mund të keni hasur probleme, shkruan Gota News. Sigurisht ka edhe çifte që ecin mirë, por në këtë periudhë qielli nuk është shumë i favorshëm. Ujori, një problem jetik për ju janë paratë, pasi nuk do të arrini që të rikuperoheni. Keni vështirësi për shkak të shpenzimeve të tepërta. Bëni mirë që të shmangni sa më shumë provokimet. Peshqit, do të ndiheni disi konfuz sa i takon ndjenjave dhe raporteve ndërpersonale. Në dashuri, dikush të cilin e keni ndjekur me ngulm mund t'ju vërë re, por tashmë mund t'i jesh ti që nuk do t'ja dish. Kjo fazë pasigurisht mund të reflektohet edhe në punë.